Ministri i Arsimit Besa Shahini është përgjigjur përmes një video mesazhi pyetjeve të ngritur nga mësues në kohën e pandemisë. Në vazhdim e përgjigjeve, Shahini sqaroi pse mësuesit nuk mund të marrin bonus shtesë në pagë, ashtu si mjekët. Infermierët dhe mjekët janë në linjën e parë në front. Ata janë të rrezikuar, shëndeti i tyre është i rrezikuar sepse po punojnë me vatra të infeksioneve. Ne të tjerët kemi punuar gjatë gjithë kësaj kohe, po kemi qenë të sigurt nëpër shtëpitë tona. Pra nuk është rreziku i njëjtë që të konsiderojmë edhe intensitetin e punës ta kemi patur të njëjtë. Gjithashtu duhet të marrim parasysh se kemi një numër të madh të qytetarëve që kanë humbur vendet e punës në sektorin privat, po shpresoj vetëm përkohësisht, po sidoqoftë ata kanë marrë një pagë të luftës në mënyrë që të kenë mundësi të mbyllin shpenzimet e tyre gjatë kësaj kohë, kështu që duhet të tregohemi solidar, mësuesit nuk i kanë humbur pagat e tyre, janë paguar me pagë të plotë dhe duhet të tregohemi solidar me të tjerët dhe për fat të keq në këtë fazë nuk mund të paramendojmë një bonus shtesë për mësuesit përkundër punës së mirë dhe angazhimit të madh që kanë treguar gjatë gjithë kësaj kohe. Ndër të tjera, Shahini tha se provimet për kualifikimin e mësuesve do zhvillohen në momentin e parë që të kemi një dakordësim nga task forca për koronavirusin, se mund të mblidhemi nëpër sallat, si ato që janë tek qendra shërbimeve arsimore ku kryhen këto provime.